Në gjykatën e retit të Tepelenës ka filluar gjykimi i qështjes penale në ngarkim të të pandehur dhe i lirë gjergo po lumë qela Leonard Ruqi nga qyteti i me Maliaj. Të pandehurit akuzohen për veprën penale të vjedjes me pasoj i vdekjen si edhe për armë mëmbajtje paleje. Të tre të pandehurit janë autorët e njarje së ndodur në muajnë mars ku gjetër në vdekjen ish oficeri divizionit laboria po Sheu, si edhe se Sheu, shew polic në komisariatin e Gjirokastrës. Seanca e parë në ngarkim të këtyre të pandehurve ushty për arsye të mos paraqitjes së njërit prej avokatëve mbrojtës. Fillimi i vitit ka sjellur për gjykatën e Tepelenës një seri gjykimesh që janë të bazuar mbi motivin e vrasjes.